i asaj dite. Vetëm për faktin që opozita ndërton, vendos atë ditë të bëjë një kthim ndryshe të planeve të parashikueshme, krijon një ndjenjë të madhe shqetësimi, cili do qoftë do kishte qenë kryeministri. Ndërkohë ti mendon që atje duhet ndodhi një ngjarje keqe, një ngjarje ashpër. Opozita thotë jo, do të jetë absolutisht e paqet, e paqet. Por e paqet ajo ishte e fuqishme. Kështu që ajo nuk duhet ishte e paqet. Dhe prandaj ndodh një incident. Tani ka një njeri normal duke ecur në rrugë që e mendon këtë ngjarje dhe thotë që kjo është e rastësishme. Unë ju lejoj juve dhe të gjithë shqiptarëve të nxjerrin konkluzionin e tyre raport me këtë. Padyshim që do ketë shumë zhvillime interesante dhe informacione do ta plotësojnë puzzle-in kryesor të kësaj. Por në fakt u mblodhën në Tiranë samiti i BE dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. BE-ja ka dhënë një paket për 1 miliard eurosh për rajonin, shqetësimi ka qenë korrupsioni dhe krimi i organizuar. Natyrisht që Vučić nuk e mbajti fjalën që tha që nuk do vinte, ai erdhi. Thuhet që për të lexuar Vučić mjafton të lexosh kryeministrin e Shqipërisë, i cili shmang pyetjen e gazetares gjermane për atë që ndodhte në zhvillimin në protestën e opozitës. Arber Zaimi është me mua, ai është në Ferizaj, kam një përshtypje që ti jam un plotësisht i sakt nga pipamja gazetareske, është kështu? Po, dhe ashtu është. Ma mirë, interesante, Ferizaj është qytet që gjithmonë më ka për përshtype, kur kam kaluar atje, ka një lloj dinamike të çuditshme interesante mbas Lipjanit. Mirë, Arbri, faleminderit që erdhe në program. Kam një pyetje direkte për ty, duket pak anekdotike, por ka një shqetësim aty brenda, sepse ka një shqetësim për raportet midis liderve. Dhe natyrisht, pse u bë sot protesta opozitës? U bë sepse, pse kanë shkruar shqiptarët Ursula von der Leyen dhe Michelit? Sepse ata janë burokrat, ata duket sikur janë monokoloristik, pra një ngjyrësh, ata duket sikur e kanë marrë dhënien gjithmonë me qeverit, për ta nuk kanë rëndësi se çfarë prodhojnë opozitat, dhe ata jo domosdoshmërisht ju bëri sot përshtypje që një lider 78 vjeçar ha një grusht në turi dhe kjo për ta nuk është një ngjarje që tregon probleme të paktën me demokracinë në vend. Pastaj historitë e tjera kush ka faj dhe si janë çështje që do zgjidhen më vonë. Në këtë mes, si më thon çfarë donte Vučić këtu? Si më thon kjo historia duat vi në gjithë të ngjarje. Shikoni, për ta kapur pak fillin, sepse ka ndodhur shumë gjëra sot edhe është vështirë ti trajtosh kështu të gjitha së bashku. Po për ta kapur pak fillin, jemi gati 20 vjet prej samitit të mbajtur në vitin 2003 në Selanik, samiti i parë që ka qenë midis Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Edhe prej asaj kohë ka ndryshuar shumë pak gjëra në deklaratën pas samitit, edhe në 2003 shqetësimi kryesor ka qenë çështja e krimit të organizuar, edhe korrupsionit dhe trafiqeve me qenë njerëzore, të cilat sot janë kryesisht trafiqe të emigrantëve. Këto janë shqetësimet e njëjta pra pas 20 vitesh. Gjatë këtyre 20 viteve nuk mund të themi që s'ka pasur asnjë progres. Progresi kryesor dhe i prekshëm është integrimi i Kroacisë në Bashkimin Evropian. Kroacia 2003 nuk ka qenë ende antar i Bashkimit Evropian. Po një zhvillim tjetër i rëndësishëm ka qenë edhe liberalizimi i vizave që ka ndodhur në Shqipëri gjatë qeverisjes Berisha, Pra këto kanë qenë të dy zhvillimet e vetme sa i përket Ballkanit Perëndimor dhe integrimit evropian. Prej asaj kohe nuk shoh që të ketë një zhvillim të madhshëm. A janë zyrtarët përfaqësues të Bashkimit Evropian thjesht burokrat, të cilët ruajnë marrëdhëniet burokratike dhe nuk kujdesen për asgjë tjetër? Unë nuk do kisha thonë kështu, unë mendoj që ata ndonjëherë edhe fatkeqësisht, madje janë shumë të varur prej opinioneve publike, mediatike në vendet e tyre. Fakti që sot në mediat europiane kanë bizodëruar titulli se gjatë samitit të Bashkimit Evropian në Tiranë ka ndodhur një sulm ndaj udhëheqësit të opozitës dhe ish-kryeministrit, ky ka qenë titulli kryesor të paktën i mediave që unë kam parë. Fakti që ky titull ka mbizotruar, unë mendoj që, si më thonë, nuk i lë pa i prekur
edhe politikanët europian. Sa do të ftohtë duken ata dhe sa do burokratik, në fund opinioni publik në vendet e tyre, ata maten gjithashtu me vota, janë pjesë dhe përfaqësues të partive të ndryshme, opinioni publik luan rol shumë të madh. Kështu që nuk mund të themi që nuk është dhënë një mesazh, edhe fatkeqësisht nuk ka qenë mesazhi më i mirë. E mendoj që arsyeja pse nuk ka qenë mesazhi më i mirë është edhe arsyeja pse ata kanë shqetësimin kaq të madh. Është çështja e rrethit të sigurisë në Shqipëri. Unë nuk e shoh ndryshe. Ajo që ka ndodhur sot ka qenë dhe është gjithmonë detyrë e policisë dhe e shtetit që të garantojë sigurinë edhe në rast të protestash, madje sidomos në rast të protestash. Duhet garantuar edhe drejta qytetare e kujdo, e opozitës apo e kujdo për protest, po në të njëjtën kohë është detyrë që të garantohet siguria e secilit individi, sidomos e individëve të cilët kanë pozita udhëhecëse apo mandat deputeti. Nëse unë mund ta shtroj pyetjen, edhe kjo pyetje është shtruar në një mënyrë. Nëse mund të sulmohet kështu dhe kaq lehtë një lider i opozitës mes të një proteste masive, çfarë mund të ndodhë një qytetari të thjesht shqiptar që jeton në një fshat apo në një qytet të vogël apo diku tjetër që është në hije pa vëmendjen mediatike, pa mbrojtjen e truprojave të tij, çfarë mund të ndodhë atij? Në momentin e parë që ai ka një konflikt me dikë më të fuqishëm. Pra, ky është një shqetësim për sigurinë dhe për rendin në Shqipëri, i cili le të themi që ka marrë një jehon me këtë ngjarje e fundit. Sa i përket presidentit të Serbisë, presidentit Aleksandar Vučić, unë mendoj që e vërteta e presidentit të Serbisë është ajo që po ndodh sot dhe jo vetëm sot në veri të Kosovës. Atje orët e fundit ka pasur sulme ndaj policisë Kosovës dhe ndaj zyrtarëve të Komisionit Zgjedhor, të cilët po shkojnë atje për të organizuar zgjedhjet e parakoshme të provokuara nga dorëheqjet e listës serbe, dhe këto sulme nuk vijnë nga qytetarët serb, pra nuk është një situatë një përplasje etnike serbët kundër shqiptarëve, shqiptarët kundër serbëve, nuk është kjo situata, por vijnë tërësisht nga struktura të krimit të organizuar, struktura paralele, ilegale, mafioze, të cilat i japin përgjegjësi direkt Vučićit, kontrollohen nga Beogradi, dhe këto struktura, ndërkohë që Vučići sot përqafoi me kryeministrin e Shqipërisë, këto struktura sot sabotojnë dhunshëm jetën e qytetarëve në veri të Kosovës, edhe përpiqen që të pengojnë shtetin edhe demokracinë në Kosovë. Pra kjo është e vërteta e Vučićit sa i përket rajonit. M'fal vetëm një sekondë, Arbri, dua të të bëj një pyetje këtu. Vučić dhe kryeministri Rama ulën në cakoltu që më të vegjër se sa trupat e tyre duhet thënë, gati-gati për të treguar në mënyrë alegorike, peshën e madhe të trupave të mdhenj me mesazhet vogla, në një sens, qofse do mund ta themi kështu, për humor televiziv, por ai tha që ne folëm për Ballkanin e hapur. Ka një perceptim absolutisht determinant tani që Ballkani i hapur është një ngjarje e cila ka dështuar, është bërë jo domosdoshmërisht për qëllime të mira për të gjithë Ballkanin, Kosova është absolutisht kundër, një pjesë e madhe e opinionit të Shqipërisë është kundër, duket sikur e mbron vetëm kryeministri. Po jo, kjo sjellja nën vëmendje gati-gati me një lloj arrogance irrituese. Kjo bëhet qëllimisht apo ata vazhdojnë të besojnë akoma në këtë projekt? Si më thënë, çfarë ndodh në dinamikën e marrëdhënieve tani më ballkanike, ndoshta edhe bilaterale? Shikoni, është e saktë ajo që ju thot, Ballkani i hapur ka mbetur thjesht si një projekt midis shumë pak vetave dhe dy kryesorët janë këta të dy. Nuk ka më kuptim kjo nism pas rigjallërimit të procesit Berlinit. Nuk ka se si të ketë më efekt apo impakt. Një nga shqetësimet, në fakt një nga premtimet që ka qenë qysh para 20 vitesh te ai samiti që përmendej i Selanikut në 2003-shin, ka qenë vendosja e politikave të jashtme të këtyre vendeve të Ballkanit perëndimor në linjë me Bashkimin Evropian. I njëjti shqetësim është edhe sot, në fakt ka qenë presidenti kroat që e ka përmendur sot në Tiranë refuzimin e Serbisë për të vendosur në linjë me bashkimin me politikat e jashtme të Bashkimit Evropian. Mos harrojmë që nga deklarata e samitit sot pika e parë ka qenë pikrisht dënimi i agresionit pa drejtë dhe sulmit rus në Ukrainë.
Në këtë pikë, Serbia vazhdimisht voton kundër rezolutave në OKB, në Asamblenë OKB-së, po ashtu ndonjëherë abstenon, mirë po rrallë, shumë rrallë për të mos thënë fare, nuk i ka përshtatur politikat e saj me Bashkimin Evropian. Në këtë kuptim, kjo afërsia e Shqipërisë me Serbinë më duket tërësisht e pavend. Nëse Shqipëria ka zgjedhur, Shqipëria jo, po le të themi nëse Rama ka zgjedhur që të bëhet ur për Vučićin, pra do shtrihet në këmbët e tij në mënyrë që të jetë një ure përshtatshme që Vučići të afrohet drejt Evropës duke shkelur mbi Ramën. Kjo më duket sa naive, sa romantike, aq edhe pa kuptim, nuk funksionon ashtu. Ne duhet jemi gjakftot në analizën tonë dhe ta kuptojmë që arsyet sepse Vučići edhe klasa politike e sotme që sundon në Serbi po merë drejtimin e autokracisë të plot dhe nuk po shkëputet nga Rusia, nuk janë çështje të pëlqyeshmërive personale të një lideri, por janë çështje të kontrollit të ekonomisë nga oligarkët e lidhur me Rusinë, të ushtrisë, që është një le të themi element i rëndësishëm i pushtetit në Serbi, dhe të opinionit publik përmes medjave të cilat po ashtu janë të lidhura drejt me Moskën. Pra, Serbia në një farë mënyrë është partner i lidhur ngushtë me Moskën. Bashkimi Evropian, edhe ndoshta edhe Shqipëria këtu duhet kishte një rol për ta dhënë këtë mesazh të Bashkimit Evropian. Sigurisht Kosova e bën vetën, presidenti Osmani e dha këtë mesazh. Mirë, po Bashkimi Evropian duhet ta kuptojë që është vërtet donator dhe investues më i madh për gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, është po ashtu investitori dhe donatori më i madh i Serbisë konkretisht, dhe duhet ta kuptojë se paratë e saj në momentin që dhurohen apo shkojnë në financim të Serbisë, po përdoren për të blerë armë ruse dhe kineze. Dhe duhet ta kuptojë që nëse nuk fillon të bëj presion ekonomik dhe financiar ndaj Serbisë, nuk ka asnjë mënyrë që Serbia të shkëputet nga Rusia. Nuk do të jetë Rama personi që do arrit ta shkëpus me sharmin e vet Serbinë nga Rusia. Është naive të mendosh kështu. Nëse Rama mendon kështu, atëherë unë nuk e di, kjo më duket edhe qesharak në një mënyrë. Nga ana tjetër duhet kuptuar që Shqipëria ka problemet e saj në raport me sjelljen gjeopolitike dhe duhet tregoj përgjegjësi më të madhe sidomos sa i përket rajonit fqinjve të saj, sidomos sa i përket Kosovës, i cili nuk është thjesht vend fqinj i Shqipërisë, po është le të themi shtet shqiptar ku jeton një pjesë të njëjtit kombë e nuk mundet të jetë indiferente Shqipëria ndaj elementeve të cilat kërcënojnë me trazira, me destabilizim, apo me dhunë elemente mafioze të përdora her pas here dhunë shumë nga Beogradi, nga Vučići në Kosovë. Pra Shqipëria nuk mund të qëndroj si që ka qëndruar deri sot e heshtur, a thua se thjesht po luan Zvicra. Okej, okay, me Zvicra në kuptoj nuk dëshiron Rama të përsëris gabimet e të shkuarës, por me Kosovën Rama është i detyruar që të mbajë qëndrim kur Kosova kërcënohet në situatën e saj të sigurisë. Gjithmonë kam një pyetje, çfarë ndodh realisht në ato kokë plot mendime pandehma e kundërthënie të një kryeministri i cili është një kryeminist i vendit vogël, por që do duhet të merrte ca vendime të forta, jo domosdoshmërisht egoiste o narciziste në raport me Kosovën, e cila gjithmonë dhe këtu qëndron arbri, apo jo ne e ndajmë atë ndjesi, që Kosova nga liderët shqiptarë dhe nga gjithë shqiptarët e Shqipërisë duhet në mënyrë të pakushtëzuar. Problemi është që duket sikur këta e duan në mënyrë të kushtëzuar, rrethanore, të lidhur shpeshherë me liderat e Kosovës, cilët ju ngren nervat, ju duken shumë vizionar mbase shumë me sharm ose shumë simpatik për momentin dhe nuk e përballojnë dot këtë ndjenjën e lënduar të brendshme që gati kështu si prej kunate në këtë zonë të vogël. Arbri Zaimi, të falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit në këto orë të vonë dhe faleminderit për analizën edhe për syrin e Shqiponjës që i kupton gjërat thellë. Faleminderit shumë. Për ftesën. Tash të rishikues Arbër Zaimi, cilin gjithmonë e kam çmuar me shkrimet mira, një njeri i cili nuk nxitohet për të dhënë konkluzione të forta, po gjithmonë ka një qasje që ti e pret tek njerëzit që kuptojnë për te si përfaqësores, për te fasadës, për te asaj që duket në mënyrë bërtitëse. Regjia dhe kolegët e mi, Rudi Fekaj, Irdi Zjari, më thoni
nëse e kam shansin që të kem Klodi Lalën në program, duhet bëjmë ndërprerje publicitare, apo si më thoni juve zotrinj të veproj unë tani, merë një vendim të karakterit të... Okay. Regjia më thot që ne bëjmë një tentativë për të futur reklamat dhe për ta gjetur Klodi Lalën, sepse na intereson pak këndvështrimi i saj, reportere e një zone shumë të prekshme të jetës së shqiptarëve. Klodi Lala, e cilën ndajmë dhe një miqësi edhe ndajmë dhe një të njëjtën qasje ndaj gazetarisë. Mirë, bëjmë ndërprerje të shkurtër publicitare dhe pastaj kaloj alternativë.